Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Buxheti i vitit 2024, pra buxheti i vitit ardhshëm, i miratuar në parlament më lehtësisht dhe më shpejt se kur ndonjëherë më parë, kap në total vlerën e 7 miliard eurove, prej të cilave pjesa dërmuese vijnë nga të ardhurat dhe një pjesë nga borxhi. Të shpjegosh ekonominë sipas parimit thjeshto të Leonardo da Vinci-t, nuk është as pak e vështirë nëse zgjedh njerëzit e duhur. Me kënaqësi prezantoj Panosokon për analizën shembullore të tij. Faleminderit. Mirë se gjeta. Nuk do ju them zoti Soko, do them Pano sepse po. Unë e di që thjeshtia fillon që këtu. Të ardhurat do të rriten. Ku i gjen qeveria të ardhurat që rriten? Çiko, është një konflikt i madh. Dëgjoj shpesh që ka nga kjo qeveri edhe nga qeveritë të tjera që fillojnë edhe mburren për rritjen e të ardhurave. Duhet kuptuar një element i thjeshtë. Të gjitha lekët që rriten në buxhetin e shtetit dalin nga xhepat e taksapaguesve. Pra duhet kuptuar që nëse ka dikush që duhet trokitur, nëse duhet trokitur, janë taksapaguesit. Tani, kush është ky konflikti i madh? Jan dy parime në ekonomi. Qëllimi kryesor është mirëqenia e popullatës. Ekonomia në vetvete, sistemi fiskal, gjitha këto janë mjete. Janë mjete që ne i përdorim për të arritur të qëllim që është mirëqenia e popullatës. Tani, rrugët ekonomike se si regulohet mirëqenia e qytetarve, vijnë nga dy drejtime. Para është, ka shtete që zgjedhin që të rrisin të ardhurat shtetërore, dhe pastaj rrisin shpenzime shtetërore, duke ofruar shërbime të ndryshme e cilësi asetesh më të mira qytetarve të vetë. Rruga tjetër është që qeveria është e vogël, pra shpenzon pak, dhe qytetarët janë ata që kontribuojnë më tepër në ekonomi, duke lekët, duke mos ia dhënë qeverisë, por duke i shpenzuar vetë. Tani, ne do na rriten me 45 miliard, pra 450 milion euro do jenë rritja e ardhurave që do ndodhin në vitin tjetër. Unë nuk jam i gëzuar. Pse nuk jam i gëzuar? Këtë duam të dim. Sepse bazuar në gjithë historikun që ne e përmendim ditë për ditë apo e shohim ditë për ditë, të mënyrë se si shpenzon lekët qeveria, unë jam shumë i bindur që në ekonomi do të kontribueshin më mirë këto 450 milion euro nëse do t'i mbeteshin qytetarit në xhep dhe do t'i kontribuonte nëpërmjet rrugëve të vetë të qytetarit. Kalimi nëpërmjet derës së qeverisë të ngrej atë dyshim, ngrej mua dyshimin, i cili nuk është pa fakte, që një pjesë e mirë atyre parave nuk do shkojnë fare në ekonomi, por do të abuzohen. Nga historiku i mënyrës se si ka funksionuar kjo qeveri, po edhe gjitha qeveritë në Shqipëri, korrupsioni tu ka qenë certifikuar. Ka qenë i jashtëzakonshëm. Çka do të thotë që parat kontribuojnë në ekonomi më mirë duke kaluar nga qytetarit tek ekonomia, sesa duke kaluar nëpërmjet derës së shtetit nga buxheti tek ekonomia. Sepse kur kalon nga rruga e buxhetit, ca para nga këtu do humbasin. Kan humbur para, do vazhdojnë të humbasin dhe sot. Kështu që edhe për të mirën ekonomike, që të arrim të ka e qëllimin final, që tha mirëqenia e qytetarit, është më mirë ti shpenzoj qytetari parat, shtetit të marri vetëm ato pjesë që i ka jetike dhe që duhet të funksionoj, ky shtet që kemi, jo të gjitha shtetet, se sa të kalojnë në përmjet derës e budgetit shtetit. Në jam shumë dakord, nëse ne do të ishim një shtet, si Austria, Zvicra, Norvegjia, etj., ku eficienca e investimeve publike është e lartë, hedh para shteti, po kthehet mbrapsht në ekonomi. Atëherë dhe unë do të isha që po, shumë mirë, bravo që janë rritur 450 milion euro, sepse ne si qytetar do marrim ca gjëra të tjera shumë të mira. Por të jeni të sigurt që ne nuk do të shikojmë asnjë gjë të ndryshme, sikur paguajmë 450 dhe po të paguajmë 4.5 miliard më shumë. Sepse eficienca e shpenzimeve qeveritare në Shqipëri është shumë e ulët. Dhe shkak për këtë është korrupsioni kryesori. Ka një zë që më pëlqeu shumë teksa po lexoja buxhetin. I referohet me termin të ardhurat shtes nga mirë administrimi. Kjo është një zë i cili më tepër ka efekt propagandistik, më kupton, se sa ka një efekt të drejtë për drejtë, apo ka një titullim të drejtë për drejtë. Sepse edhe në debatet që kam pasur kam pyetur çfarë do të thonë mirë administrim. Pra, po ju merr më shumë taksa qytetarëve? Pse? Se po ju rritet rroga? Po ju rritet në, më fal, shërbimi? Pse po ju merr më shumë taksa qytetarëve? Nëse ti ja u merr sepse po ju rrit shërbimin, atëherë është rritje ekonomike kjo. Shërbime më shumë, lek më shumë, është vjen nga rritje ekonomike.
sepse po formalizon edhe kjo shritje ekonomike. Sepse dikush që deri dje ka operuar në informalitet, në fund fare ka qenë i pamundur për të paguar taksa, sot paguan taksa. Dhe kjo e gjitha rrëzohet, por merr një peshë shumë të konsiderueshme kur janë punat e propagandës. Se thotë kemi të ardhur nga mirë administrimi. Në fakt, çdo gjë do të regjistrohet si rritje ekonomike, nëse do të ketë rritje ekonomike. Prandaj, këto titujt e zërave të ardhurave që ndahen në të tilla parcela të vogla, kryesisht kanë efekt propagandistik. Kështu që mosu